Unë si bashki në kuadrin e bashkëpunimit ndërkufitar rajonal mes Shqipërisë dhe Kosovës, unë këtë rrugë kam propozu, ma kanë kërku dhe kam propozu pjesën e rrugës, pjesën e segmentit tonë, sepse ne kena propozu dhe në pjesën që lidhet me Zogaj. Dhe projekti është i përbashkët, është projekt i bashkisë Haset dhe i bashkisë Tërpojit. Projekti është gati. Ne që na kërkohet, unë dhe jap ndihmën për bëmin e kësaj rrugë, që kena në ndorë. Por, ju e dini dhe ne tanë e dim që ne nga bashkit vogla me pak të ardhura, dhe nuk kemi aq fondë sa me përballu investime të mëdha, sepse kjo një rrugë gjatë. Këtu duhet patjetër ndërhyrja e shtetit, unë kam bindje që në kuadrin e bashkëpunimit ndërkufitar do gjendet një zgjidhje dhe do financohet edhe kjo rrugë. Sepse ne rrugë tona ju e dini që ne si has kena 400 km/h sipërfaqe dhe pothuajse pjesa dërmuese e rrugëve janë rrugë rurale dhe rrugë pashtrume. Kështu që po them edhe një herë, është domosdoshmëri dhe kush e merr për politikë është jashtëzakonisht gabim që ta marrim këtë kërkesë juaj për politikë. Shpresoj që protesta e juaj të kenë radhën në veshjen e drejtuesve të shtetit që na jepet mundësia që të hapin një drejtësile për financim.